Kem tarix podcast hapis bashkë me bashkëshorten e ti, Selvia, dhe djali Rael dhe rreth 6 muajsh më parë u shvendosën për dhe jetuar në Tiranë. Ditën e sot me gjatë një interviste për ABC, artisti ka zbuluar arsyen pse braktisi shkupin për Tiranën. Shpati tha se arsyeja e parë pse vendosi për të jetuar në kryeqytetin e Shqipërisë është djali i tij, Raeli, sepse sipas tij kokshtet janë më të mira dhe gjuha është më e pastër. Nga ana tjetër, vendimi erdhi si pasojë e mundësive më të mira për karrierën e tij si këngëtar dhe punën si biznesmen. Tirana është qyteti që gjithmonë më ka tërhequr. Kam nostalgji për Tiranën, kam fituar mbi 20 çmime. Kam një periudhë të mirë këtu, unë jam prodhim i Tiranës, Shqipërisë. Arsyeja e parë është djali im Raeli, por edhe mundësitë e mia për karrierë dhe punë. Këtu në Tiranë do të hap dhe një lokal. Jam duke përgatitur, jam duke ardhur si biznesmen. Kohët e fundit, 5-10 vite i njihem si një këngëtar i pop folkut. 15 vite po bëj që kam lënë diskun. Para pandemisë kemi bërë jetë të shturur, kemi kënduar deri në orën 3-4 të mëngjesit. Ajo është muzika në fakt. Jo të këndosh në orën 9-10 të darkës. Vendosë si atë të bëja një jetë më ndryshe se ajo në Shkup. Ti kemi gjërat më afër, mendova për djalin, kopshtet janë më të mira, e gjuha është më e pastër, megjithatë Shkupi në dua fort se atje jam rritur. Por Tirana është tjetër gjë. Më shpreh ndër të tjera Shpat Kasapi.